je shkatar, i cili ka arë për të na treguar për historinë e tij, për ecjet që ai bën, ndonë se 66 vjeçar ai nuk ndalet dhe gjithmonë shkon lart e më lart. Bën ecje nga ato të voglat deri ato më të gjatat, po themi kështu, dhe është fizikisht shumë i fortë, shumë i shëndosh dhe është inspirim, po themi, për gjithë ne. Në vazhdim do të bashkëbisedoj me Bajram Bytyçi, i cili do të na flas pak për veten. Zoti Bajram, është kënaqësi të kem studio. Mirëmëngjes. Faleminderit që je pjesë e emisionit 410 e përnisim pak me vitin kur ti ke fillu me ec. Edhe ka ka ardhur deri tek ndeshja me Bjeshkën. Dhe ta them kështu, unë kam punu si mësues me profesor, mësues informatik fizikës. Po të po që Kosovë, troja shqiptare nuk jam shumë të mëdha, e kam fillu vetëm për gjeografi. Nuk e kam fillu për konduksion, se në konduksion nuk kam qenë keq asnjëherë. Kam jetu në fshat, kam punu fizikisht, shkollën e mesme kam udhëtu unë nga fshati një shor deri në Sari, 7 kilometra, një drejtim, dikon një orë e gjysë këne, një orë e gjysë anena. 3 orë në dite? Po, po, 3 orë në dite ka qenë gjithdo herë për 4 vite. Kështu që kondeksioni o marë qysh në moshën e re, mirë po kam fillu për gjeografi, thash. Po pse mësë me ditë në këmë Gjeravisa? Po le zënë liber, moja ma lartë, Gjeravisa 2565 metra, po kërtë, 2656, po kërtë Gjeravisa, po ta shë, si shko largë, shko apër. Kërë kjo kërëja, dhe kështu ka dalë, jo, Ljubotini me zonën e malë, jo, bjeshtë të sharët, bjeshtë të rëgovës, po hajtë, hajtë, dhe dalë nga dalë, kështu që bjeshkatarija mu më ka do kështu këta kërë fillojnë dohanin. Nga një cigare, nga një cigare, ose këta që i pinë rakin, gota parë është probleme dhe dyta, ta e në trejta të hesin vetë, mëse bëjët gojnë. Shkojnë, a? A e pinë duhanin? Jo, kur. Asë njerë? Jo, jo, kur. Për dy për që e fështu për diçka, po me pisë kam pi kur. Dhe kështu, po e bë një krasim, gojnë interesant, që një farë mjërë është një drogën veti, kjo e cja, a? Jo, po të manë në një opion, të manë për sa logariti edhe këtë vizë dhe të hesi ma, pa ah, kjo muaj e kanë qitë kjo, shëqatë këtë, kjo shëqatë këtë, e bëdot, e pasajera, kështu që, lorë zotë ta kemë këtë kondicion, këtë forcë, nuk kam dërmën më nëllë. Me unëllë. Edhe unë e përmenda pak më herë, tani mosha e di që është pak palidit përmenda, po gjithë se se është shembul i mirë, kur të eshe një moshatar, në këtë rast, 60 kusur vjetë, që po ecën, nuk ndalet edhe bën ecje, baja ki të pështira, jo të leta për temi do si do? Nuk e kam frikë asë në ecje, zdo kun që qesën ve këshyri njerë, cila shëqat ka qitë një matë përshtashme dhe ato i lidhëm, sepse nuk po kam ku nga mosha, mund tash mjë përshtat vetëm ato që shëqatës ka jam i registrumë në Shëbësharin e Pizrenit, apo Shëbëshkamën e Prishtinës, jam antarë e dy shëqatat, kam pagu antarësi dëri vitin e kalum, ta është penzion së përna marë, asë të mjekës përna marë, në kanë liru, në kanë hikë, kështu, edhe të shpia në kanë hikë, po dhe hajtë dilë shqititi, kështu që... Dilë shkoni në malja? Ok, jem ko. Dhe prapë i banja to, nuk e kam problem. Dhe po këthej heme që nga vitet e parat ecës, diku të viti 2010 apo më herat? Unë thashtë ka 2010 që jem antarësu dhe kam fillu fish, po nga 2008 hesi nga pak në Prizren, që onë e matë shlukë të kam kalu në Prizren me e tu, dhe Prizrenim i kalan ato mundësi. Për në dëjshë të isha në fshatë, isha me talat, jesë, kisha pas mund lirë. E vërtet, Prizren është i rethuar me malin bukë. Prizreni për fati të jebë gjitha mundësit, edhe për kondukcion, edhe për pomi, edhe për reaktivitet, edhe për gjitha. Tani, si janë ecjet? Sa të vështira të duke në ty ecjet? Si bën pregaditjet? Si ndryshon ecja me ecjen, stina me stinen? Edhe shumë këto të tjera që ndoshta është mirë edhe shikuesit që përna ndjekin të i di. Shë që, përgaditje, shtu orar, përgaditje nuk kam, në zakonisht për zrene kemi farë trendin një grupë të i të kalaja dalë, në kalaja ndikë, në kam 6 km gjysë për shpijës, edhe 6 të gjybojnë 13. Unë një qesh mja pashës që një grupë dalë për dhe mëngjes, dalë pak marala atje, po atë e kemi dikun 8 km e diqka për shpijës, shtu që aja po një mërë shumë. Nuk kam një ujmë përgadit, vetëm këshyri kënë shbjeshka ma mirë, ma e ma mirë dhe me shfrydzu sa kemë këtë shnetë. Pra, në një farforme ose tjetër? Te stinë që përmene, mësë ke hecët i vetë, është shumë interesant. Gjdo stinë të rheqë, nëse ke qenë me një maje, në pranë vetë, a sa mirë me shku në vjeshtë, mi pa shtegin e lullë, po sa mirë me shku tash në dimën me përna për akullë. Për shumë maje e zërësës,
kur bëhet verës, nështë edhe ka njëherë, është shumë ma ledinë se verës, kur bora ngjeshur, nëshëm shumë, diagonale dhe del majt pa lua dhe fara. Shtu që zdo stinë e ka atë tërheqen e vetë dhe bukurin e vetë. Është shumë e vërtet, jashtë zakonisht bukurit të ndryshme sheh njeriu në stinën e pranverës, bukurit të tjera në stinën e verës, vjeshtës dhe gjithashtu edhe dimrit. Edhe vetë personalisht kom pas eksperienca nga matë ndryshme, duke fillu verë, pranverë, vjeshtë, dimër, e normalisht për mu mbetet tjetë vjeshta me pëlqyera. Nuk e di pse i koha të ngjyrat e veta, ndoshta gjethet dhe gjithë shka ndryshon. Tash kërë vizitën Valbonën, atë pjesë këto shkan me këto farë pamjet e forta që janë, edhe me drunjë po, edhe me shkrepa, fotoja del shumë ma bukur. Fotoja del ma bukur, po, që ka po di, sa për me hes, unë s'munin të valoj, të gjitha. Gjitha e kanë bukurin e vetë, e thashe dhe unë, të cila e ka atë bukurin e vetë, ndoshta tani preferencat normalisht se ndryshojnë. Sa i përket pajisjeve? Sa është e rëndësishme me pas pajisjet e duhura, për se cilën stim po flasim, a, sepse asë njëra nuk është e njëjtë me tjetërën? Unë e mësë rrëdhe me një ko bukur gjatë, po thamë, se ka dykun 16 vite, e kam provu edhe pa pajisje, edhe me pajisje. Kam një rast herën e parë kur kam hecë, dykun 2010, me një beshkatarët në djerë, që tani nuk është, kemi fillu na me kalu të pashtriku nga pjesja kanë kateqet, dhe që kanë pajisja. Të dytë kemi qenë pak thetra, pa lëmeta, po edhe shtaga, ka një shtaga kemi pasë, ata jo ka dy një qadër gjatë dhe një shtag, dhe se kemi kalu 20 metra nga maja pashtrikut, ka qenë komplet akull. Dhe akull nuk mëshim asë me shtyp, me maja me bon. Dikun 70 metra, kemi bon rreth 40 minuta, njërës në kanë shku ma shumë se në gusht. Te që kemi kalu, dhe kemi bërti tjerëve më sënë ju, dhe kemi dalë, a ishte mungesja pajisjeve. Në kuat fundit, të është gjitha shoqata, dhe nemi pajisë edhe me lmeta, edhe me kthetra, edhe me tramponat, edhe me shtaga të mira, po akë posë ma të mira, me të lifak punë se kemi bo. Por se kemi këqyra shto, se me pritit i bojmë pajisë atë nasë, nuk ishmi bo në kërgjohë, shto edhe dufë, patë shka patë edhe kemi hecë. Për fatë mirë nuk kemi pasë rëzikët malë, kjo ka qenë pajisët, e kanë rolin kërësor, kanë rolin kërësor. Dhe është të regoj një ras, që fa roli lunë pajisët që pyte, për dje ishmi në dilën në bjeshtë pejës dhe një shokja atyjit, panën, tha, bësi barem, dhe më ka pështu, tha, 3 herë mu. 2 herë për me e kam pështu, për herën e 3 ka mujtë me nëzirë dikush, po pak ma vonë, ishë vënë unë, po në poshku ka metë dhe shkopë. Ato 2 rastet ka qenë rasti i dytë mungesa pajisjes. Ka rëkullis një guri pilarësis dhe ka ra guri të poshtë. Unë për fat ti kam qenë afer. Dhe momentin, para 10 cm, apo 20 bi kukën e tina bukë, ka qenë guri gati kësa kjo vazë, kjo tazë këtu, i kam shu, kam të fi, kam shu me kjo dorë, shtukër topit. Dhe këtu mu ka bu mu dorë a që vit, kjo i kam shu gurit, dhe a i ka metë, fësari, i ka pështu. Kjo ishte një mungesë, që kërta kishtë helmetën aj, edhe mësë pas ragunë, a i nuk ishtë dëmë të shumë, kishtë kërsit për këshme, por bjerë dhe pas shumë këtë desë një guri, sa troha, shkakta një damë shumë të mamë. Unë përbësoj që ke histori nga matë ndryshmet për të tregua, sepse janë gati 2 dekada, po bëhen, gati 2 dekada që ti e me eqet. Shtu që ka histori nga matë ndryshmet, po cilin do të veqaj e ndoshta? Si, ndoshta ka takime me kafsh, apo thjesht ece, ose na përshkruaj një ditë, mas mire, na përshkruaj një ditë në bjeshkë. Ne dashamirë shkaj kemi, pytën e parë që nga bojnë, nga pa marove pëse përshkojnë, po pëse për hecë re, kam një dojtë të rebet dojë, hap bukë, në shatra vanë, shka përshkojnë me hongër bukë atje në altë në bjeshë. Dhe tjetërën gajle, po, a ka kafshtegra, ka arusha. Tjetë dinë dhe vetë, gëzimi jonë me po një kafshtegra. Dhe për shtanë e urejmë shumë gjëtartë, ku e i shumë të i vra kafshtë, ku si ka të mtu kafshtë. Kemi pas rasë, që dhe mos dhejtegra kemi pas ma shpesh, kaprolla pak ma rallë, ariot. Kemi pa ma shpesh, unë kam taku një vetë, kam video në Facebook, kur hënë aty është 2 rritë më laj, pak më lagë se të qënë, për 25 metra, nuk kanë qenë aty 2 të ranë, afër pishës në prëval, kërë kemi kalu afër, në kanë një të full, aty kemi qenë vetë më grunë kanë qenë, edhe me djallë, jo është me shëqatë, jenë që jenë ngritë në kamë, veç kanë gjemë një herë, jenë ngritë, kanë hedhë, gjallë shpeti, kërë i telefonin, e kanë qëzohë, pa e mi knaqë, ta shesë mas ty në ka dalë, tenjë korizora, nena, me vonin që zemë. Nuk u friksuat, nuk patë të ndoj... Na bje shërtartë jem të manë si thëmija vogël, këja gjur një lodër.
Po. Unë një arije, një qenushk, na që të lujt. Na kërë shumë, sa dolarë shkoj me atë aparati, me zoomin, me afru, me po arije, nëse me po atë ka prodhën që shpo këse, nëse me po atë dhejtë e egra. Ato jenë pasonia kërësore e bjeshkës, mali pa gjallesa e skallë. Shumë e vërtet. Ma herët i përmendja dhe ecet në dimër, edhe përmendja dhe që keni pasë edhe situata që jeni ndjenë ndoshtë atë rezikumë, qoftë përshkak pajisit, po qoftë edhe përshkak të kushteve, sepse kushtet klimatike e bëjnë vetën. Përveç ati rastit në pashtri, keni pasë rast kur ju e keni qenë në rezik për jetën? Rezikë kështu fizike, direkt, jo, ashtë më kemi pasë e fatë mirë, se kemi një shoqatë shumë kujdes me sharë, ashtë me disiplinumë, dhe i marë dërena ta manë që shdojtë, jo më më shkëput nga grupe, jo më i marë televizje, në kryen vete, se ta është kanë fillu përvina amatera pak një trojë, përvina dhe pa përvojë, dhe pak që kanë dëshirë me tregu vete, në që përbaj diqka, të një shkanë bjenë në mënerë, si rëzik matë masë që mëj me tregu që ka pas mundësim në arë, është rëfeja. Dhe kjo ka qenë majnë e të glavit në 2016. Mali Triglavit, për gjitha ta që nuk e di, ndodhet në Sloveni dhe është mali më lartë. Është mali më lartë, ka qenë ishë u Slavinë, 2864 metra sa është Triglavit, mirë po është i rëzikshme, se okurizorja shumë rëzikshme. Dhe kur shkumë të e shpija në fund, nështë ta këni shenje, nuk një këni shenë, të e shpija e shka është aja metrologëve atje, nësë gjërunë, ju do të më këthuj prapë, sepse është koha me resh një shi, që nga ora 10 ditë që na kemi bo pa bunjtje, me këthemi e kemi bo. Me njësë në 5 mëngjesit, i me këthemi në 12 natës. Në shi borë kemet dhe tha, ju do të më këthuj nuk banë, se vetëm për i këtë unitet atje, e shi një sa plaka, është njërë që kanë dhe kërrugës. Më kujtojtë edhe Nazmija Sanrama ishte dhe hes, ndo këta ishte Nazmija apo vlavit i Akia, po gjithë ndo këtë Nazmija, dhe dha urdhë do të këthejemi këtë këtë pasmi pas fatin, gjithë në ishme fillistar, vetëm me gujidja ka qenë që kishë qenë një hera po dy për para. Dhe kërë ka thonë ashtu, musimin pas përshkatua. Dhe më kujtua, për thamë Arenetës ishte me neve, dhe të atërë pa të fillu me e, s'ka pas një vjetë dy Arenetë e mullë, e kam prejkë në kra. Adhe ishte zavend se tine, e gujidjes, ta që Arenetë. Ta shune, nuk më mri, më imri më arë kur këtu. Pse bërë e më pëthu ashtu, pse pëthu? A mi bëjnë 60 vjetë, mas 60 vjetë është turpë më arë kënë, shtu që nëse këthejmi pa pravu që po jesmi rrugës, tash unë jes shumë marak dhe mamë hera fundët. Kur ka fulli që ka menazë dhe murë vendim me hesë, ka qenë në vetimë, mërim, një 15 vetë, apo 16 kemi hesë gjysma kanetë në shtëpinë, na kemi hesë për fatonë, kur mi dorën kurizore, u qëtësu pak shivu, nalë pak, kemi shku, kemi bëmë fotografi, jemi këthyjë. Dhe pas ka arri qëllim. Njën ishë me djallë vetë një gjakullat, më kujtuat, kërë e ka njësa djallë me kaj, pse stregu që jako letë, pse edhe na metëm këtu? Ka fillu me qaj, dhe me thonë, kërë e mëlletit bjëshkatarit, edhe me dhonë jetë në dashë, për në madhe, me realizohet, dhe mos më këtu në rrugë. Këtje paske një farë mënyre, paske arrit ato që ti ke vusinim vetës. Përëndërë shumë Arenetën e përshëndetit për këtumit, sepse aja diskutej me to, edhe aje ishte shumë entuziaste, dhjetë muaj puna sajna, i tha diçka në do tezu punët, dhe nazë tha, të gjithë ata që e din vetën mirë, me kondukcion, dhe kanë shpesi, mund me dalë për ndryshe, më këtë dhe këne, asë kujë si një mojna. Kushe din vetën që jeni pak më lisë një lodhë nga rruga, nga shiu, mundi me në e këtu, në zetë e shtë ishë mirë, ata në ejtën atë, në vazhdo një 5-10, apo 16 më duket, dhe arritëm me sukses. Dhe jam e si... Në dëshirë dhe herë me shku për kuatë mirë, besa vitën e ashme, këtë vetë së më dhamë mundësit. Sështë kjo e vetë mja ECE jashtë tandit? Ti ke bë ECE edhe të tjera, ke vizituar edhe Olimpin e Greqisë, malin më të lartë? Po, në kam gjithë edhe Olimpin, në kam gjithë edhe Olimpin parë një 3-4 vite. Olimpin ka qenë shumë onër, e kam vashë me bë Olimpin, e kam bënë shumë letë, shumë... Ja, Zeusit që i thonë, a? Po, po, mali për ndive, kujtojt, ishë mi të hesë, dhe ta është qëndrimësu, për ishte po hesë i guides, me kapin e kam bënë, ato në dhe të glavin. Dhe ta është më përhesën e për ata gurt, për thamë, qëndrim, a banë me më leju mundës, nësë më ishtë të më rëshqit që në të nguje ishin ullë, që në bërë ata gurt, së rrash që shënë, atë vetëm gjysa komës dhe unë i kam hapë dhurë të përhejtë në tagurë shumë për pjeta pjersinë, atës duhet asë shtagë, asë shantë, këzës lejohet. Njësa të shekë për bindë të poshë një lidhë me letarë. Dhe unë për bëjnë, naj, naj, aty në për bëjnë, hap, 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 për bëjnë kështori. A i për bëjnë, hap, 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 për qekë, për bje poshë, për, thash, ja, jazë bëjnë. Shtë
më salën Bulgarit, o këto i ajo është vendin këmë bon. Do të këto të Balkanit i paske për të ku pak si mirë, ma jetë më të larta? Ondër që më vdes me atë marak është më mblonko, që se në kam bon, dhe Kalimanjaro, nuk kanë drejt tjera, po jashtë me bon. Këto të dyja? Këto të dyja i kam, po... Pse si janë arritë këto të dyja? Nuk kam bon, vetëm për shkak bugjetit. Për shkak të kushteve financiare në këtë rast? Një 3.000 euro shati me konë, dhe që shpesoj në shta vitin tjetër lujnë punktë dhe e bajnë. Kushtojnë? Ju falendohu për ndisë nëse kam këtë forë së kërshnetë. Po, kushtojnë? Kushtojnë, është e vërtet që kushtojnë në gjithjet e tila, po që sëse janë të mbushet shpirtja, të plëcohet një farë andre. Mirë, cilin mal do të veqoje, apo cilin ecje do të veqoje si matë rëndësishme ndoshta që ke bë realizu deri tani? Nëse pyjtë për ecje, të thamë të shka tjetër. Nëse pyjtë për mal, smalë së në veqoje. Po të thamë, si a i vogli, si a i muatë. Na kemë një këgjë balkonë atë të knaqë me shku, shumë i vogli, 2044 metra për të knaqë, është e i mirë, gjë shtekë është i mirë me shku. Por se ecje kështë me thonë të shka, unë njënë nga ata që e kam bë ecjen Prizren Tivar vitin e kalum. Në gjatë, para të dalë pension, e kam bon me gjithë një Rahim Hoxhën, 240 dishka kilometra, 6 ditë. Për 6 ditë ke përshkuar më shumë që 200 kilometra. Tani e më tregon pak se nga ka orë si ide fillimisht për me e bo një ecje t'ilë. Qëpar t'ka lidhë? Pyti është me vend. Unë e pishotit tem, masakrit i varit, ta është edhe rininja gjithë, ju këni lezu dhe din të gjithë, njëra bëj masaka matë më dhaja, mas luftë të dytë bëtënjore, të i tashtë 99, të një luftën e fundit. Aty të u dikon rrëthë, s'ka nëma dokat, por rrëthë 4200 vetë kanë humbë. Në mesin e tyre 4000-ve janë në nënë shatit tonë. Në mesin e tyre është a gjem. Ka qenë 8-9 vjeqarë, s'ka pas 4-5 mujë që a martu, dhe atë masakër gjithë mërë më kanajtë, a i ka qenë i martu ma oqa, 5 vjetë e ka pëjtë nusja, dhe mos ka pas 4-5 mujë që o martu, mas 5 vjetë e ka dalë gjithë mërë me shprejse të këthejen, pa ta së këtujnë kur ma, dhe gjithë mërë në kam andru qysh unë me kam të mija, ta përjetoj herë të shkeli atë masakër, atë rrugë, ka nga lëbohan ta. Dhe 2016 më lindi ideja me esë, kërku me shëbëshka, me batëm bisedë me shku, mirë për jetu një vizit tjetër të njëkë Shqipënjës diko në atë javë, su në shkumë, 2017 në premtu në dhe të shtime se shoqrojmë, i dullin dhe viza me shku jashtë së në erdhen, kështu që së në gjojnë shashok, më njës vetës, ma marke me një erdhë Covid-i, vitin e kalumë, 2022, dikun ka nëndori, të besedoj me një gjitje shmi dikun, tash nuk ka punë me gjithë njërë, si më gjojnë trime që në fleshnojnë, më ka bo pike dhe unë më është ka shiro ka Sarekës, është në Grbegji, në Gjermani punon, ishë me neve se vjenë nga herë me neve, jo, të pasi bëjram që ki për i me, tha unë nuk lënë vetë. E për bëdeje vetë, për përndukët edhe pa kuptim për në shku vetë. Jo, tha unë nuk lënë vetë. Tha është që së më le vetë, unë jam gati. Tha është njësë që është me datë saktume. Me njësëte se të nga Prizreni, jenë 4 e shalion jenë njësë. I pari, i dyti, i treti, i katri, kanë pas dikon rrëth ka 2500 vetë, gjithë shalion. Edhe e shalloni 2 që njësën, këta e në masakru. Dhe me thonë me ne prill, me 31, masakra ma më arkon me ne prill, 1125, dhe aty është bëjë masakra ma më dhe. Dhe ata jenë njësë, si pa gjitha shënimëv, dhe si motiv për me bëjë këto, ka qenë për mu edhe kjoj liber. Ka përsimi ujtë madhe Ibrahim Kadriot. Dhe Ibrahim Kadriot, unë e kam taku, e kam thirë, dhe të shemë qështë një ashtimtare, kam dëshirë me bënë këtë punë, a ka mundësi më taku me ty. Të shemë më motivuar nga libri, me gjithë se kështë realizua libri, e Regja i Sërojt ka shku më herë për një rast, të ashtë dalë të i rasti, shtu që Ibrahim Kadriot tha, unë këmë bënë kaqë, këmë mujtë me shku kaqë, o shumë real për dëshmitarve të gjallë që ka bisedu, e të shumë nësë di me lapë nuk di me shkru, me full nuk di, po me e zdi, thashe, kam dëshirë ato farkema, barë mi mishkele dhe në me kom të mija, dhe pak mi vra kom të shikan vra ata. Ky ka qenë motivi, motivi dytë pëse në mesin në këtyre bashkëratarve të me, ka qenë një djallë me anë ndalush, që në realitet ka qenë vajzë. Sa këtë një gjupë këtë rasë nuk e di? Jo. Jo ka qenë një vajzë, një
një Ejup Hamzës, i cili ka pas disa vajza, rënë dhe momentën e fundit vendosë me gruan. Nëse se këtë dhjurë këtë histori, ta thamë, nëse është tepër në shkotaj. Jo, lirisht, e mirë. Me knaci për ndëgjë. I thotë gruas, a bojmë shto. Lindi që ka lindi, ne unë do të qëtë pushë dhe të shpabën që ne ka lindi. Në të pak zëmë si djarë. Dhe, për fatë, të keshë ty në dhe të sajna ka lindi vajzë. Dhe i dherë lava, që kënë pushën që ka pasë, ja futë bëmë, bëmë, të rjerë, ndalë, lagja, fshati, këshinë, qka bon, thotë në lindi djallë, këzohën gjithë, dhe bënë nën, ajo të kanë bajtë, e kanë rrujtë ato, drejtë që ka bon 18, a është lindi më 1926, në 25 ka shku ushtarë, për i bjenë 18 vjeqare. Ka shku, i ka pështu asaj masakre, gjithaj të tura, 18 mui ka nejtë atje dikun, ka Istria, po ka qenë për Sloveni. O këthuj ka ardhë, kushë që në ka ditë që nuk ka qenë djallë. Ka majtë rujtë besën e... E familjes, a? Babës, këtë rast. Dhe, mas që mi këthuj, unë që të temë që mi ba, po kjo është motivi, që të temë që mi ba, unë mas që mi këthuj, se s'kam besu që të ta kry motimin, kërë po është e kry motimin, kretë, kry më këthuj shpe, e kemi, e i kam bëtu, unë në Facebook, ditës parë. Ditën e dytë, ditës dytë, dhe një pojët e Shqipënis, që e përshëndes për këtë një zyra Ameti, është një motër për të qasë, shumë pojët e fort, është nga rocë, dhe aja o motivu nga fotografit e mija dhe e shku një pëzi. Thotë Bajram, thotë e këmë shku një pëzi për otimin tonë. Këmë atë 2-3 ditë për të hejë, këmë shku e këmë zhatë pëzin. A dhe thotë qka? A do të baj poem, a mi qënë disa fotët të ashtypi, thot për shtypin e emën ton, se e këmë shku pozin së kur ti që shke full, ti që shke përjetu, dhe përjetu, fjallë të mija krejtë. Thasht jo, ti e kështu që të emën ton, banë shka dush, dhe ka dalë një libra me tre qërshorë vitit e kalum, është bëtu, e është dhe promovun në sërë e këtë libra. Po, dhe kam librin këtu? Dhe në këtë libra, në pjesën e fundit, që të dikon, këtu, kam i rashja, në këtu në këtë libër, është aja bashkëfratarja jonë, Dalush, e gjithë me emën Dalush, dhe pas taj pas në gjithë emën Fatime, këtu është me letë një eftimin original që ka pas, ta manë e më rralën e si me konë burë, të me atë farë shinjelën e dikëmi qujit në ushtarak, të ushtërisa të herë, zisi qujit në ryshe, dhe ndoshta këtu, jonë është në gazetë, Rëfkereshi dhe ka bëndu e misionë, masanine, masë e zbeluë, kjo martu pas taje të kafë, mi e ka një djallë shumë fenomenal jetë në Zvicër, e kam kërku për atin e thash, kështu shtu në libra, a ka mundësi mi qëtë disa foto, mi ka qëpi Zvicës me Viber foto, ja këmë qëpë poetës dhe i ka batu për në foto shumë interesant. Fatime a vazhdojnë tjetë në jetë? Fatime a pak vite ka dekët, ka disa ju, po mas luftë ka dekët, ka jetu të manën, ka manën, ka jetu të që duhet me jetu. E libri ka shumë... Historia zakonisht shumë e bukur edhe me shumë dë Me kënaqësin më të madhe, po e vazhdojmë edhe pak, ndoshtat në ndash e pak nga eksperiencat. Gjithësëse, do të ndalimi të kjoj libri këtu, se të kjoj libri këtu nuk është se s'ka, përveç poezive, ka dhe fotografi që në një farë mënyre e portretizojnë, e tregujnë pak më shumë gjitha ato ecje që ke bë. Dhe në faqen 14, kemi fotografi këtu të këmbëve, të cilat veç shihen që kanë qenë... Faqen 14? Po. Jënë një fotografi e kom vetona, këtë në kom të mija, këtë në kom ati shoku që me ka shëshëru, që kjo është Raj Moxha, është një djallë që për mu është heroj i autojotimja. Se kë edhe më dimoj qështërim, edhe më dimoj materialisht, edhe më dimoj të në rrugës, edhe doshta që mësisht e kjo se kisha realizua vetë, prap një shatë ndoshta si shanis, më gjithë se shumë kisha dhe shi e munis. Dhe ditën e parë patëm peshen shumë të madhe në qanë, dhe rruga për asfalti komplet prej u finit Kosovës, atë e deret e në fshat, atë e kam veqovranë, në 2-3 ditë e parë kanë qenë kam bukur shtira, në Kosovë të me mjekën prej kanë, që ka me përdojrë, e që të një pudrë, e për nërqarapë e banë kështu, fati madhë që pështaj kam ma paraja pjesa që i shfrim, se një këtë thanë nëse bjaja, së në hesë ma, dhe për mu i shvdekje mu këthuj për ata. 6 ditë ecje dhe plot, në fakt më shumë se 200 km brenda këtyre 6 ditë ecjeve. 40-40 km kara mesatare. Gjatë një dite. Dhe ditën e parë kemi e dikën 60, o 40 kara mesatare. Po mirë, si kanë rrjedhë këto 6 ditë? Ku keni flejtë? Ku shu ka pritë? Qka keni hongër? Si ju ka marë koha? Si jeni gjendë në për situatat ndryshme? Kështu, për dëllim fatë,
e fatë jo me ata të tërshë që kanë hesë me ata, ata kanë zbatë, ata kanë qenë paveshë. Na kemi edhe veshën më të mirë, kishme edhe kusë më të mirë, edhe prapu sakatosëm. Natën e pare kemi bëmë një fshatë këtu të për të i Kolçit, kemi fjetë për një shpi, a e kishtë një shumë pak një vlave ati Blesmorinës, a kishtë nejë në Gjermani me ta me të filës, a e thëtë shtu na jemi rrugëtim të bo, dhe kemi shku për edhe fshatë ti, ka dalë në rrugë në kamar, në ka qërë shpi dhe në ka fejtë, falendroj shumë ato, shumë nanën e tina shumë bojare, në ka bo një pritje të manë malsore. Dhe prap në ka qitë me nxes të ku në ka marrë të epikat në rrugë në asfalt, dhe tani një tjere kemi bërë këtë në tele, kemi mërinë në fësharës, natën e dytë, natën e tretë kemi mërinë pukë, në rrugën e disë, se me makinë kisha këllu disë herë, rrugën e natën e tretë në pukë, natën e katër kemi rrate vajdes, kemi mërinë pak maherët, kemi pasko pak me përshuat, natën e pense kemi bërë të Muriçan, në këfe, dhe për atyit jemi njësë, kemi vërdu në nxes, edhe 2 minuta në gjashë kemi mërinë të varë. Në të varë në ka pritë një Gjelal Muja, i Ulqinit, o shoki jone, se në kemi bërë disa maja në Malzi, kam bërë në Rumija, 1593 metra, maja ma lartë rrëthin të Ulqinit, në kemi bërë atë maja ma herët në me shkombin, edhe se mësë të kalojnë nga të, në ka pritë atë në të varë, a i me makinë, në ka përsjel kamë, kemi dhe rrugëve, në ka shtinë dhe shme shku të monopolit të hanët, ashtu quët ku ka fillu masakra, atë kemi bërë disë fotografi, kemi ikë pak më shpetën, sepse njëtë të ishën votimet për faturën, këshën fillu atë sigurimet të rruet, atë me bërë ato, veç kemi bërë fotografi, kemi ikë, në ka futë makinë, në ka përru prapë Muriçan, në ka qitë darkë, në kemi bujtë Muriçan, dhe të njëtë me nxës, ka orë sylë shale një shopi e shkatari joni, e falëndëre shumë dhe përshëndes, sepse në ka përru dirin shpi, në ka qunë patok, në ka qitë peshk, dhe në ka përru të i shpi. Historit bukra, po besoj që ka pasë edhe gjatë këtyre ditve... O shumë interesant, ditën e fundë dhe të kërë kemi esë, për thamë ati shokët thash, rëjmë, unë jam gjendit tash në Zagreb me shku. A që më ishtë lirumë, kërë pashë jo realizu puna, edhe bagajë u letu pak atë qanta, mo më doke se jam të prekët në tokë, ditën e fundë të imi ka shumë ma mirë se 5 dhe tjera. Që pandje si ishte kur mbrit të këtë vendi në gjarjes? Edhe herë? Kur mbrit të vendin gjarjes? Ndjesia ka qenë bukurë madhe pëse realizova hesin, për më përmu nuk ka qenë e para. Me shku në atë pikë, se në 2016, kur thash, e këm pasi ide me shku, kërkova këty në shkambet me shku, më thanë po, për nuk mujtë me shku, atëherë nuk ishën këtu, organizu me makinë, dhe kemi shku në apëherë të parë. Së në thira dhe ta që shok të Ulqinit, me në shoqru. Thanë, Bajram, në nuk jemi përgatit të marë kam, po do të bojmë diçka kështu. E kemi një shumë në parlamentin e Malizi, dhe ta neftojmë, mësë për në bandë, mëshë me më hapë më në polin atë një depotet, një rëfshëm. Edhe një fara Sman, në Sman, dhe që së lëves një shumë bëjnë, dhe e ka biseduat Malazezin, në ka bo mundësi, mund të më shku me po atë, dhe prej atyit kemi hecë, se kemi borë, o kjo interesant tjetër, në kemi borë rrugën 3 herë tjera, 2016-17 dhe 18-19, prej më në polin dëhane, aty të varit, pitë i varit vjetër, zë mos prej ka las, e kemi kalu shtegin ka rasa barë, dhe thujnë aty, dhe kemi rarë në kraj të liqeni Shkodrës, në rëthin të krajës, dhe më kjo rrugë ka qenë rruga si pa dëshmitarve, që ata që i kanë shpetu masakrës të i varit, kanë kalu në për të shtegje dhe kanë dalë në kraj. Dhe njerës të krajës, humanë dhe malësori, kanë marë, kanë majt me ja, me muj, ka njerës, na kem një fratar një kombaq, na ka të regune i praqën tonë, rrasi që shka qenë, dhe a i ka pështu, ka qenë dikun maj vjetë, a i ka 28 vjetë, dhe a i ka pështu rrasisht, dhe ka orë në ka të regu rrugën, rrasin që shka ndohë. Dhe qaj shtegë, për aso i ditë e qëtë shtegit shpeturve. Ulqini, ata Ulqinja kanë gjitë e shtegit shpeturve. Na kemi bo edhe atë shtegë në përkujtim të atyre që i kanë pështu. Që kanë shpetu. Masakrat i varit është një diçka, në halë alën një enigmë që ka me dish... Halë, dhe pëse në shku shumë libra për to, kanë shku njërë në shtada kanë bërë tema diplomas për to, mi për diçka nuk ka bërë faktike. Shë për to në shtada ka më i mesaj në fa. Shumë e vërtet. Kjo ka qenë e cja juaj më e gjatë dheri tani? Ush? Kjo ka qenë e cja më e gjatë dheri tani që keni bo këto 6 dit? E cja? E cja më e gjatë që keni bo ndoj herë. Do të më shumë se 200 km, apo ka edhe jetës e tjera që keni bu ma të gjatë asë kjerë? Në bëshatarë nuk në sëndrojme jetës e në me kilometra, po më në rëndësi të bishë.
Kam se i kështu, jo, mbjesh ma gjatë se triglavi, zdi që ka qenë kjo dhe që kjo t'i varë, po kjo t'i varë ka qenë... Kjo vetëm hese. Ka qenë shpektim. Sa më beshkatari, po kjo veç hese. Një vërtet, e vërtet, e vërtet. Kam bjën e prapë me po vitin tjetër, me kona kush interesu, më përshë, për në kush që më kanë thonë do që kem dëshirë, prapë që shështë në i shkoj pas një problem. Si është tani gjitha këto ecje që po bëhen në vendin tonë, dhe numrin ndoshta edhe të interesuarve që ti vizitojnë bjesh këtona? Po? Si të bëjnë të ndjesh, kur shetrin, treja, nga gjitha moshat që bëjnë pjesë? Më shërë kujtojnë nga kërë mi fillu atëherë, 5-6 vjet, 7 vjet, 8 vjet, 10, kur nuk takojsh më që shumë, ta është për fatë mirë në mush bjesh, ka dhe që shkojshë, plët që në bush, është një pasoni, është një është e mirë për gjitha, por pak ma shumë po vinë veç për hajt me dalë, me kalu, jë shumë ta përgatitën ta manë për bjesh, dhe pak po pëngojnë edhe grupin e me malorëve, beshkatarëve. Unë kam një vrejtje të shëqata beshkatare, duhet të kënë dy gujda, dy gujda për grupin e malorëve që janë me përvoj dhe ju kanë, ataj ka planifiku, e ka hub ditën, e kalon një punë familje, e kalon një rast, e kalon një pashku, edhe nuk ka shku edhe për mëngjit bjeshën, dhe tash më këthuj para tonë që ajë vëlla nuk po mon, nuk është, e ka si rase që po, aje mirë, këtë është mirë, po, mos shumë mirë që përritë, kështë e mirë, po më nësi me rujtë. Ne, me kënaqësinë më të madhe, të ndëgjuam duke rëfyer jo vetëm për ecjen për masakrën e Tivarit, po gjithsesi edhe për ecjet e tua në përgjithësi. Tani, ku është qëllimi i bajramit për të ardhmen? U përmend pak më herët Mont Blanku edhe Kilimanjaro. A mendon që duhet institucionet tona në një farë mënyrë të krijojnë fonde, të krijojnë mundësi për, pse jo, për njerëzit që janë në pensionë, nëse jo për të tjerët që kanë dëshira të tilla? A, institucionet, është mirë, po, dështër që rritë nëmë në beshkatarëve, ta është rritë nëmë në interesurëve, mirë kështë qënë, po, ma mirë pipresë me mundësi tona. Po. Ato pipresë me mundësi tona, besoj që dharim këto, cënimet e mija janë këto dyja. Po. Këto dyja dhe, ta në vesë ma të vogla, bësjelë. Cili kështë e me qenë mesajë jëtë për gjitha ata që përna shohin, dështëta për rinin dhe jo vetëm, që në fund të ditës e që të në bëjnë mirë, jo vetëm fizikisht, po në bëjnë mirë edhe në ndrisht. Une kështë një mesajë për rrasën e parë që bisedoha për Tivarin, dhe qeveria, Kosovë e dhijet, ata shë mëzë i kriminisën, pak me përvarët për asjane, bërë një guri me vendosë në atë vend dhe aty, ku ka fillu masakat e vajt, me vendosë një guri me një fjallit. Dhe ndërsa për bjeshkatari, shabon thire gjithve taruj me ambientin, taruj me ambientin, sepse ambientin nështë në malë kur hynë, e hupë mendin, kur hynë në këtë vend, e hupë a metë, e hupë a mendin e hupë, po a fitë shpirtin. E bukur kja. Jo, është atë, edhe mali gjithdo bim, ka jetë. Gjithdo bim, është dishka gjallë. Gjithdo bim që dëmpëm në shtë gjallë, taruim, sidëmës, nga ata që pëdallim i përshu. Ata që pëdallim i përshu, përshkatrojnë shumë natyrë, në shtë ajo bëshkatartë. Ata që shkojnë me makina, deri të kë... Sepse natyra është shëndet. Sa dë pak, aqë sa shkatrojmë natyren, aqë që shkurtojmë edhe jetën. Edhe jetën, shumë e vërtet, shumë e vërtet. Shte shumë kënaqësi që ju pata në studio, zoti Bajram, falënderit për gjitha këto që ndajtet me një, po shpresoj që keni shëndet fillimisht, edhe që këto dy andra tua të plëtsohën së shpejti, Mont Blanku edhe Kilimanjaro. Ne u papshim në malë. Falënderit shumë, aja është ma mira, falënderit shumë për ftesën, ju e drejtë shëndet.